A dikte ti, se dinte. Po lejnë me mandë. Po se din pas e... La lejnë që këtë se të rëgullon me ne. O lisë pas zotën, dhe vishë marri marri pasë e jashtë. Ja se jo, këtë dëri, këtë dëri. A që po duhet me ne? Këtë më dëri. Që duhet me menet me këtë. Se i dhemi në sytë, save. Largë të këshinve, thotë zotin. Sa më largë. Po në me për ikse. Ikë pas e rëna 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 r Se të mos kjoj që në kësën karike njën të rëgulluti, që rria ty në karike të gocëve. Liu pak, ve pak me kap, ve pak pudër, rëgullohu, hajtë. Por si ka nga zogë të verës, që vazon blerim të pririt, por si a... Hajde dhe dëbim atë në shohu. Ambi, fladi erës, që dhe më gjithë të vetë pjesë. Vazhdo në bonja. Jo? Por si ushtin nga një tërmetit. Kur dëbim? Në një bregu detit. Ja, shtuash. E di, po qa dite është sot? Po di unë qa dite është sot? Êshtë dita praverës. O dhe hejte. He, o, o, ti. O, ti. Që që aponi me datë një mars, sot ta, është dita praverës ta. Me një mars. O, shok, është dita e parë që hy pramvera në kalendar, shoku. Jo mislimane të prishterë. Dita e parë që hy në 17 mars. Po, po nuk t'japë më rëndësi ty se me ty lotë kokën. O, ti, ti zdim, një është dita. Në kalendar, shok. Në kalendar, jo 14 mars. Ke pati ditë pramvera në kalendarit 14? Po. Ose ishte një. 14 edhe ishte një është dita parë pramverës. Duartrokitje për ignorancën. Jo për një masë, ignorancën e tisë. Duartrokitje për ignorancën. Ti je në kalendar. Ignorimi parë. O i gjyshe, si je, gjyshe. Hello. Ofendo. Gjyshe, o s'po të ofendoj, ti gjyshe je. Në fund do të ngri busqeshën gjyshe aty. Ti gjyshe je. A e ke thënë që janë po gjyshe. Mos të ngri busqeshja. A ke thënë që janë po gjyshe. Mos të ngri busqeshja. Gjyshe. A, bravo. Gjyshe. Në të mes, nuk ofendo mu. Miliona njës që janë në këtë mosh. Ka. Gjyshe. Ciao. Gjyshe. Mere me ty unë. Jetë, sot e ignorantit. Në mën që smesh, gjyshe mërë pafshim. Gjyshe që pudhët buz. Dhe jam su në Italijitë, se ane jam su të dhe njëzës në për Italije në për. Më barët, sa mirë që konga e karikja. Falem derit. Respekte. Po të mungon mbretëreshe, ku e ke mbretëreshen. Kam bretresh, halos ka linda jo për gjithë. Halos... Halos ka linda nuk zemë. Jo, ndani për gjithë, kur ju duhet. Jo, se daj për gjithë. Ndani a për gjithë, zemër. Unë se daj për gjithë. Ne keni zakon min dasho, që ti kaloni sa pinjoni të tjetëri. Unë e maj vesh për veti, po thash vesh pljok, mirës, ja. Qa me bo? Që si janë drejt që ti gru state, që me që e paske, apo e keni këshu me part-time. Bodyguardë kam. Ti Kadri, kur të dush, ti regulosh flokët, vetë shumë thyrë se ti regulosh flokët. Ska nevoj Kadri, kur shë regulon, Kadri? Kur shë regulon, Kadri? Kapu, Sela. Marsella ti regulon, ti do t'i regulon Marsella, ja ta gjej ka i, jo ka goja jota. Ka kush, Kadri? Kure, Kadri, me kë kush do t'i regulon?